peshherë më ka dash me lanë me temperaturë, me lanë jo mirë fëmijën edhe me dalë, ti qysh je ndi, ke kënu, po shpirti zemra për të dhemë, se ki fëmijën e smu. Edhe për para ne ishme ma gjatë na për koncerte, ka një muj e gjysë, 2 muj ka ndodhë. E një ras kur ku mardë, e lash djalin 8 muj, 9, jo, ma shumë e lash besa në fakt. Një 10 e gjysë, edhe kur u këtheva, s'po dënë më marë, se s'po mje. Ej, s'ka keq për nonën. Minë e gjysë një ose djali? Po, 2 muj nejta, zdoj kemë marë, se ta shish mësu me lokën e vetë. Ik, shka pa videoklipit. Me nonën e vetë, ik ti, o, sa e rona, jo, mës me tarë thmija. Bëllë e keqe. Ato i kimi përjetu, po. Dinori shka zbënë? Nuk marshmi atëherë. Ju, a? Jo, jo. Ska pas në i farë, ku me ditë sa në i fitim, po puna jonë që mës me lanë kamër, mës më largu. Sa atëherë nuk kemi pagu. Tash në dëgjo, a di që është puna atëherë, kemi kënu pranvere vjeshtë, dash ma ka pas ma pak. Dërsa tash, jo që ne që përmarmi, ku me ditë sa shumë, po kemi ma shumë punë. Ku ma minime me kënu, Remzia? Dash ma kështë të përmenaj në koncerte, ku një ishë ma mirë? Dash ma nërë? Ndëgjo, ata që thirin dash ma, normal që dënë familja atynet, nderon, o nusja, o dhondri, o vajzat, o prindrit janë fans tutë dhe gjithë shysh kanë me të marë. Aty mund me ndodhë që dikush tjetër ka arë ndarësën, për nuk të ka qef edhe deshtë e zveshtë duhet me të ndëgju. Se i ki veç familjarë t'i ki fansa o disa njerëz, po me ndoj. Mirë po dasma dasëm, kejtë në valë, kalon shumë mirë, unë knashna për vitin. Në koncert? Në koncert vinë zakonisht ata që të pëlqejnë, që dojnë kongën tone edhe kanë qef me të ndëgju ty. Kokësi që ta lypin kongën ka 2 ere? Ka, lypin, ma përpara në shtapo, tash nuk pi lypin kongë, se pe dinër përtoarin tam e ki rendë, kimi kënu.